Letra, kushikat për letra. Re, për të shi. Letra që kam unë sot, si kja s'ti, jo për dëja. Hajde, më s'ka vërëm. Shumë më mundë, 35 sot. Mi se më Mi e përgatit, si jam mirë më shëndet. Jam shumë keqë. Njëra. Këtë Blendi Klozi gjithë mundë, së ndër i ka bu deklaratë të gabim. Jo. A, po më citosh. Po të kështë e bo vetë, kështë e bo më mirë. Në qëse do shtrijesh dhe të satë më citosh Klozin, pas ke shku larkë. Era parë, Sander, bëjmë intervjisë pandim në PD-së, mund të dalim më mirë. Ja futot. Në e le partina? Jo, më së lartë partina. Partia është frumëzim. Së gjithë asë njeri këtë pytësha. Partina, partina. Që që ju drejtuam burimeve alternative. E, të të lu, i zëvëndësosh të burimeve dhe të analiste të të... Ju drejtuam burimeve alternative. Këna blimër burë në i kapë, se më zna qmene me këto. Nga dalin gjitha këto sës. A të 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 gjitha femrave i binë mikrofonët, vinë me vrapë, se në ollë me i bubë, me do. Po të që kanë cica, po si, pa cica ti marë. Po këto zikur po vinë nga Kina, kapse, po kapse më janë.